kem jo, nuk ka qen, nuk po them problematika me brojën ishte e madhe, që kur ishte e direja. Ne gazetarët dukeshin sikur sulmoni me direjen, për vetë faktin sepse e para punës janë rezultatet janë ato që në fund fare ne do të bëjmë analizën. Kush si do ta bëjmë analizën e kombëtarës ne? Kur kombëtarja nuk shkon ta zem në një eveniment evropian, kur kombëtarja nuk fiton, kur kombëtarja nuk bën një me direjen, ne nuk arrinim të kuptonin sepse kush ishte formacioni i ekipit kombëtar. Tani një nga arsyet ishte edhe broja. Edi Rea thoshte që ne kemi një lojtar shumë të mirë, luan te Chelsea, ai ako ishte edhe uazuar, për sa i përket kishte disa uazime që luante edhe mos gaboj ishte ke ekipi tjetër i ekipi tjetër në Angli, edhe thoshte që shiko, ky është i rëndësishëm, por kur hyn nga stoli. Edhe faktikisht broja na dha 6 pikë. Domethënë kjo e bënte që e hapi problematikën shumë të madhe dhe ne theshim sepse ai u fut me Hungarinë dhe bëri gol. U futet me Hungarin prapë dhe bëri 2 gole. Më thënë bëri, në dha 6 pikë me Hungarin. Dy nga fitoret historike që kombëtarja jon mundi Hungarin, një nga ato që ka shkuar si kreu i grupit, në grupin ku është bashkë me Serbin, dhe ne filluam që ore, qa ka i direja me brojë. Mi për problematika tani filloj më madhe, filloj të ashti. Rreth një vit pa aktivizuar. Kjo dhe për faktin që ishe i dëmtuar, sepse jo se ne nuk e menim brojën. Unë kam thënë dhe kur diskutoj me Esmeraldin që trajneri vajti dhe e takoj, dhe më thënë një trajner shumë profesionist. Vajti takoj brojën në Londër. Pochettinën, trajnerin, një nga trajnerin e Chelsea, managerin, babajin e brojës, tani këtë takon të më tjetër. Dhe i shpegoj situatën kur ne kishim një ndeshje shumë të rëndësishme me Çekin. Mbasi kishim mundur Polonin, gjithë problemi ishte që ne kishim problem brojën, po jo, mëse nuk ishte problem broja, ne ishim problem kualifikimi, sepse një humbje me Çekin, ne do të hapte problematikën, do të hapte shumë problematikat më dhaja. Apo jo, sepse ne vajtëm në Moldavi dhe morëm barazimin, por në kushtet tjera, unë nuk e di se çfarë do bëj. Nuk e di se çfarë do bëjë në Moldavi, apo jo.